përjashtuan nga programi, Ermali i drejtohet me një video mesazh fansave të Donaldit dhe Trixës. Qetësohuni, ai u shkri kur ju përmenda borën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbron pjesë e shtëpisë së Big Brother ishte edhe Ermal Mamaqi, i shoqëruar nga disa aktorë me fytyra të njohura të ekranit. Teksa shijuan darkën dhe gjatë një bisede me banorët, Ermali zbuloi një pjesë të sezonit të dytë të serialit të tij Hall që do të jetë edhe Bora Zemani. Tek sezoni i ri do marrin Bora Zemanin si aktore. Tek sezoni i ri pyet Donaldi, po, vetëm duhet ta paguash mirë, ka thënë ai. Pse të djek miza ty? Unë nuk kujdesa, tha. Unë paguaj se kam sponsora. Siç duket nga çmimet e Ermalit brenda shtëpisë, ju kthyen mbrapsht nga fansat e Trixës. Përmes një videoje në TikTok, Ermali sqaroi se gjithçka ishte në kuadër të shakas dhe se fansat e çiftit të ri nuk kanë pse të revoltohen kur vetë Donaldi u shkri kur u përmend Bora. As kur kam kënduar në fushat për Berishën, nuk kam marrë kaq shumë mallkime sa dje, ka thënë Ermali. Biznesmeni ishte i ftuar në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, nga ku u nxorr menjëherë pasi dha informacione nga jashtë.